Manfund des Bulova. Purpur, mior era parfen. Waigru! Falo të njere. Son të there familjen tone, edhe kom jau të regu një zbulim të madhë që e kumbosa të kum shpik une. Të dashur miq, son të këto ju kom lirë, për mjau kalzu një zbulim shkencor që une e kumboj. U të zonë të të vero. Qyqe, për gjetë e musha pa më pjesin. Qa jetu bo, kushere? Ta shte qeni hund, edhe këshër në shfar ere e mirë i vjen. Ue, shfar ere e mirë? Një gërës, dirin 10 porla t'i qënë. Qysh thirët? Por dhaqe, e ko edhe një të mirë, se nëse e por dikon në ftyr, edhe atina i vjen era kësajti. Ua, pak pa lidhje me thonë veç, hajtë për dhe më ftyr një herë? Po që, ua më faj se pasulli. Ua, nërë, nërë, se më knoqi. Ua, ha, ha, a të njy pak, ha?